Rreth 1600 qytetarë serb që jetojnë në veriun e vendit kanë ndërruar targat ilegale KM, PZ, GL e të tjera në ato RKS pas vendimit të qeverisë që të mos lejohet përdorimi i tyre. Kanë mbetur edhe pak ditë kushtetarët mund të konvertojnë targat ilegale serbe në ato të Kosovës, ku sot gjatë ditës është parë një numër i konsiderueshëm i qytetarëve, të cilët tashmë kanë dërruar targat, ku përveç kësaj ka edhe nga ato vetura të cilat ende nuk e kanë bërë këtë gjë. Ushtruesi i drejtorit të policisë për rajonin e Mitrovicës së Veriut, Veton Elshani, theksoi se qytetarët po vazhdojnë që ta respektojnë vendimin e qeverisë për konvertimin e targave. Që nga një nëntori e deri më sot, janë dikon mbi 1600. Më thënë ka kalu numi 1600 e veturave, që janë konvertu targa të tyre nga targa ilegale KM GL PR në ato RKS, duke përfshi edhe dikon 850 maherët që kanë qenë konvertu me lejesa, lejime tjera që janë bo, atë ke numëri vjen dikon 2400 numëri tyre. Elshani shtoi se nuk ka të dhëna të sakta se sa vetura kanë targa ilegale. Ne nuk kemi numër të sakt, sepse ne s'kemi po statistika as databazë për to. Si të qoftë, ne po shohim në rrugët e Kosovës që nuk ka, po mendoj, ka shumë tash targa me 02, edhe afati është deri me 30 nëntor. Kjo është më rëndësi. Si pas vendimit të qeverisë, afati për riregjistrimin e makinave me targa serbe, si KM, PR, PZ, e të tjera do të jetë deri me 1 dhjetor. Kryenegociatori i Kosovës.